Në këtë rrugë po lëviznin normalisht të hënën. Por, ajo i undërprej befas një familjeje që ishi nisur për Podujev. Nga moti i ligë, kjo shtyllë u shkëput nga toka e ju ra mbi vetur. O kon të orë, o kon përpjet, o kon plet me fëmijë me gro, shtyllë a i karo mi kjerë. Ky thot se ngjarja mund të kishte përfunduar tragjikisht për shkak të peshës dhe vjetërsisë së shtyllës. Ka mujt a me hi me hena kjesë, a i gjatë me ko kjerë, ka mujt me ytë kjetë. Por, edhe pse në raportin e policisë thuhet se nga kjo ngjarje tre persona pësuan lëndime trupore, si pas mjekës që i trajtoi, çifti me fëmijën nuk patën asnjë lëndim. Ata janë kom pa lëndime, edhe vetë kanë deklaru, ka thonë a ime pa lëndime. Përveç që kanë qenë shqetësuar, kuptohet nga vetë efekti ngjarjes. Që kjo situatë mos përsëritet, banorët e fshatit Lug kërkojnë që këto shtylla që sipas tyre i takojnë postës, të largohen ose zëvendësohen. Ma stabile. Ose janë edhe bandeja që i kanë qitë kesi, më nëshme kop kovlë në të,